Përshëndetje prap. Tash po vazhdoj me një krijim të një artikulli plotësisht të ri në Wikidata. Pasi edituam Din Mehmetin, është e rrugës mi përfshi ndo një libër të ti me poezi. Artikulli plotësisht të ri krijohen këtu, Create a New Item. Pra, krija një njësi të re, sepse ende nuk është përkthy plotësisht. Create a new item. Unë fillimisht shkova te Biblioteka Kombëtare e Kosovës, edhe të shohim çfarë libra ka Din Mehmeti. Po kërkojmë, domethënë, vetëm librat ku ai është autori. Kena listën krejt librat e Din Mehmetit. Ka disa faqe. Kemi 42 libra të ndryshëm. Ta shohim ndonjë më të vjetër. Po më pëlqen kjo. Dritit e dritës. Ndoshta librin më të parë. Ta shohim këta, Mallkimi i Gjakut, që ka thëtë, që është duket. Okej, ndoshta mujmë i përdor këta. Po të thotë që është publiku në Tiran, nga po besoj kjo është shtypshkronja në infrashi. Ka 102 faqe, edhe ka poezi shqipe, do më thonë është fjala për poezinë dhe gjuha është shqipe. Atëherë po e marr titullin Mallkimi i Gjakut, poezi nga Kosova. Kjo është titulli. Këtë do ta përdori për përshkrimin e subjektit. Vetëm këtë pjesë. Këtu mund ta quajmë libër ose vëllim me poezi nga Din Mehmeti. Do të thonë ky është përshkrim për nevojat njerëzore, jo për kuptim nga kompjuteri. Edhe gjuhën ku po editojmë pra është Shqipja, po editojmë në Shqip. Klikojmë Create, edhe me këtë akt e kemi kriju një njësi të re me dhana në Wikidata. E shihni këtu që ka marrë një numër që fillon me Q, një numër unik, identifikues. Ky është përshkrimi që e japëm, i cili po ashtu përsëritet edhe këtu. Atëherë çfarë qëndrime muj me shtu të libri? Na veç i pam disa, e kishim këtu, e kemi autorin, e kemi i cili pra artikulli librit lidhet me artikullin autorit, duhet të cekët shprehimisht, e kemi vendin e publikimit, shtëpinë e publikimit, edhe numrin e faqeve, edhe zhanri është poezia. Ndoshta e para është të shtohet instancë e fillimisht. Themi libër. Kjo është e para. Jo, gabim, më leje. Po vazhdoj me një deklaratë të re. Autori është Din Mehmeti. Data e publikimit ishte viti, nëse është japë këtu,
Duket që në këtë rast nuk është japë viti i publikimit. Të paktën për këtë rast nuk është japë, që shmoni me paktën nuk ka vit. Atëherë po e kalojmë këta. Këtë fush po e kalojmë. Titullin e veprës. Prapë duhet të cekët shprehimisht. Për shkak se jo detyrimisht emërtimi këtu nalt është i njëjtë. Ajo pjesa nalt bëhet për njerëzit edhe për kthehet përderisa këtu bëhet për kompjuterin, tham. Gjuha është kemi të bëjmë me Shqip, dhe më thonë ky titull që është original titulli është në gjuhën Shqipe. E publikojmë këta. Pastaj kemi, ups, gabimisht, e shtojmë botuar në, është botu në Tiranë, pa? Publikojmë. Pastaj e kemi numri i faqeve. Po shihni qysh Wikidata ju sugjeron përshkrime për kace varësisht prej ose deklarata për kace varësisht prej editimeve që jeni të i bo, varësisht prej kontekstit. Numri i faqeve është 102. Publiko. Pastaj çka na ka mbet? Kemi edhe diçka interesant që ndoshta po, gjuha, më duket mundet mu përdor, si kemi bo gjuha e veprës, po, është, ose emri, gjuha e veprës është Shqip, pa përndryshim prej titullit më nalt, i cili ishte në Shqip, tu kemi të bëjmë me gjuhën e veprës. E publikojmë, edhe, diçka tjetër me rëndësi është zhanri. Kemi të bëjmë me poezi, vëllim me poezi. E zgjedhëm edhe këta. Edhe pra, po shihni që kemi kriju një listë të deklaratave që përshkruajnë librin e Din Mehmetit. Me kaq besoj që jemi të kënaqur me këtë redaktim.